tonë dinjitetin dhe integritetin e qenies time. Duhet të më kërkoni ndjesë sepse më thatë që përgjigja ime nuk ishte imja, po më kanë thënë të tjerë. Duhet më thoni që ndjesë, shumë u duk, po ndjesë. Duhet ta bëni këtë. Zoti dëshmitar, mos na mbani peng këtë komision. Fokusohemi tek çështjet për cilat ky komision hetimor është ngritur. Në asnjë moment nuk aludova që diçka ju thot, dikush ju thot diçka ju. Besoj që është e qartë për gjithë. Fokusohemi këtu. Mos na nxirrni nga objekti i këtij komisioni hetimor. Cili është përkufizimi i ligjit për ju? Çfarë është ligji për ju? Po e provoj ndryshe, zonja kryetare e komisionit. Juve mbase nuk keni dashur ta thoni, po ju e thatë. Dhe në momentin që ju keq kuptuat një adresim timin, unë menjëherë ju kërkova ndjesë. Unë kërkoj ndjesën tuaj dhe natyrisht mbas ndjesës jo më komente që të fokusohemi, siç po thoni ju, të fokusohemi këtu. Kështu që ka mundësi të më jepni një ndjesë shumë modeste për cënimin e dinjitetit të dëshmitarit. Zoti dëshmitar, unë e kuptoj që nuk doni të përgjigjeni pyetjes për transfertën. Në qoftë se kjo i shërben punës së këtij komisioni në mënyrë shumë modeste, kërkoj ndjesë në qoftë se dinjiteti juaj është cënuar rënd nga ky koment i imi dhe ju kërkoj që ti përgjigjemi pyetjes. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit, pa rëndësi ka forma e kontratës koncesionare. 35 milion euro janë paguar për inceneratorin djegësin e mbetjeve të Tiranës, diferenca për djegësit, inceneratorët, impiantet e trajtimit të mbetjeve në qytetin Elbasanit dhe të Fierit. Zoti dëshmitar, ju kërkoj me shumë modesti të vazhdojmë pyetjet në komision. Ndjesa juaj pranohet përzemërsisht dhe unë tani me njëherë jam dispozicion për përgjigjen. Nuk është e vërtet ajo që thoni ju, dhe një nga arsyet pse unë kam ndjekur këtë komision me shumë interes dhe pse jam posaçërisht interesuar sot këtu dhe shpresoj mendimin e të gjithëve do t'ja dalim, është të gjejmë ku janë, nga kanë dalë ato 430 milion euro. Se në momentin që gjejmë atë, unë ju garantoj që unë të bashko, po, dhe unë po ju them eksaktësisht. I kërkoj teknikës mos më mbyllni mikrofonin, sa po ndez. E ke hapur mikrofonin. 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, faleminderit. Këto 100 milion euro të paguara nga buxheti i shtetit, zonja kryetare, janë fantazi e juaja. Sepse buxheti i shtetit ka paguar 30.6 milion për Elbasanin. Ka paguar 24.7 për Fierin. Tani unë nuk jam shumë i fort në aritmetik, por vallai juve nuk ja u lë aritmetikën, kështu që po provoj vet, bëjnë 55.3 milion. Dhe këtu mbaron puna e buxhetit të shtetit për këto investime. Se ku i gjeni ju 430, kjo do të trajtohet rrugës, po këto 100, mi thoni pak, bilet janë 430, se djetë gjohë që kështë dalë një 25, bëjnë 475. Është shumë e fort kjo dhe unë, të aty ishtë, do të qëndroj shumë strikt, nuk do hy në ku e ka originën kjo aritmetikë dhe qartë dëmesh i ka sjellë kjo aritmetikë vetë proceseve demokratike në Shqipëri, në faktë. Po, më thoni, lutem, ku janë këto 100 milion për Tiranë? Ma vini, më jep një dokument. Se ne mund të kemi opinionet ndryshme, po ne nuk mund të bazohemi në faktet ndryshme, ne duhet kemi gjithë atë fakte. Më jep një dokumentin që thotë, ku e keni? Më jep një, 2, 5, 12 dokumenta, ku shkruhet 100 milion euro, se këto euro t'i keni këshu, për gjithë, unë abitem se 100, se nuk e bërë një miliard. Pse i bërë një miliard? Me qetësi. Me qetësi. E këtë batutën e kam thënë tjerë për para jush. Fokusohemi tek shifrat. Me qetësi.
Ju lutem, ajo është, me qetësi. Ajo quhet original sin. Ju lutem, me qetësi. Mund më jepni dokumentat? Mund fokusoheni këtu? Jo, më bëni një pyetje. Mund fokusoheni këtu? Zotë Baku, është njësoj si të pyesun juve. Mund fokusoheni këtu, ju lutem. Juve xhaketën 75.000 euro. Zoti dëshmitar, mund fokusoheni këtu? Çfarë do të përgjigjeni? A mund fokusoheni këtu, të lutem, zoti dëshmitar? Po, më jep kubën me bazon. Patjetër, të lutem, fikë mikrofonin. Po, më jep bazën. Ku është ky 100 milionë? Patjetër, patjetër. Baza e pagesës së 100 milionë euro deri tani është thesari i buxhetit të shtetit. A ka mundësi me qetësi? Me qetësi, patjetër. Patjetër. Me qetësi, lutem, me qetësi ta përfundoj u përgjigjen. Me qetësi tani se më mund bëre si Ilir Meta tash. Po të lutem shumë tash më jep me qetësi futi te dashurinë pastën që bën. Mos përmend njerëz që nuk janë këtu. Fokusohemi këtu tani. Fokusohemi këtu. Se ai e kishte këtë stres, ku ishte stresi me qetësi, me qetësi, me qetësi. Fokusohemi këtu. Tash me qetësi me dashuri. Çfarë qetësi? Më jep ku e bazon se bë pyetje. Është njësoj si të pyes un, xhaketa juaj 75.000 euro. Ju do thoni, po mirë, nga e nxjerrti këtë? Jo, ma provo ti, jo më do ta provoj un. Kaq. Knikos që mos më mbyll mikrofonin dhe t'i hap dëshmitarit me radhë, meqense e kemi me radhë të folur dhe kemi rënë dakord për një radhë pyetjesh. Kemi rënë dakord për një radhë pyetjesh. Regjim, po. Thesari i shtetit, por njëkohësisht buxheti i shtetit nga viti 2014 në formë kumulative, sipas pagesave që juve sapo përcaktuat vetë, për qytetin e Elbasanit dhe të Fierit ka bërë atë volum pagesash. Për qytetin e Tiranës ka bërë një volum pagesash prej 35 milion eurosh, i cili ka shkuar në formën e transfertës së pakushtëzuar, mbështetjes buxhetore, por njëkohësisht dhe formave të tjera drejt këtij koncesionari. Qyteti i Durrësit ka filluar pagesat për koncesionarin e Tiranës. Qyteti i Kavajës ka filluar pagesat për koncesionarin e Kavajës. Disa prej bashkive të qytetit të Elbasanit kanë filluar pagesat për transportin të mbledhura. Do më lëni që të përfundoj? Të lutem, me qetësi. Ai the një herë që të qetësohet Armonelës, që të vazhdoj. Të lutem. A ke nevojë që të flasë Armonela apo? Të lutem. A ke nevojë që të flasë Armonela? Unë po ju dëgjoj, s'po ndërhyj askujt. Me juve përballë unë kem nevojë për Armonelën. Patjetër, jam e sigurt, jam e sigurt. Të cilët në mënyrë kumulative të mbledhura pagesa thesari shteti nga buxheti i shtetit, buxheti i bashkive, pushteti lokal, në tre kompanitë koncesionare janë në total 100 milion euro. Nga pagesa të thesarit të shtetit, dokumentet zyrtare të këtij shteti. Zoti dëshmitar, cili është përkufizimi që ju i jepni ligjit, çfarë është ligji për ju? Kemi këtë një herë përpara. Kemi këtë. Se kjo është, kjo kërkon sqarim. Unë nuk ju pyta, ju pyta më kërkuat informacion, besoj që e sqarova këtë çështje. Tani duhet një sqarim. Kam një pyetje të radhës. Jo, prit. Kam një pyetje të radhës. Prit, prit, se më dhe informacionin, po ky informacioni ka i problem. Ka i problem të madh. Kam një pyetje të radhës. Jo, po një pyetje të radhës mbrapa, se ky është thelbi. Ky është thelbi patjetër, me qetësi, të lutem. Këtu flet lepuri pra. Skemi nevojë për kënga së përballe, me qetësi, me qetësi, të lutem. Këtu ka 100 milionësh. 100 milionësh. Patjetër. Ku është thelbi? Tani zonja kryetare, jemi shumë dakord deri tek 55-a me Elbasanin 30.6, Fieri 24.7. Financimi drejt për drejt nga buxheti i shtetit për ndërtim. Por me të gjithë operimin dhe trajtimin e mbetjeve, me zero për qytetarët, me zero për bashkinë. Edhe në Fier, kjo është formula. Zero. Urdo? Unë për si që jam djeni? Po pa tjetër. Për qëfar jam djeni, nuk diskuto për që jam djeni.
55 milion, se pa tjetë jam djeni, i kam parë gjitha me shumë ujtës, se kur kam dëgjuar të 430-ën, kam dëgjuar 430-ën dhe thash këta të grupit struktura kriminal, ku mi kanë quar legët, i s'mi kanë dhënë mua. Pitar, fokusohu, fokusohu të lutëm. Më ndëry. Të lutëm, fokusohu. Të lutëm. Po, pa tjetë. Të lutëm, zoti dëshmitar, zonja Çupi, të lutëm. Në dijenit plot. Të lutëm, sapo bëri një koment shumë të rëndësishëm kryeministri, ku i kanë çu lekët, se s'mi kanë çu mua, se gjithmonë mi sjellin mua. Të lutëm, fokusohemi këtu. Ç'është koment të rëndësishëm për kryeministrin? Fokusohemi këtu. Atëherë, zoti dëshmitar, 110 milion euro. Zonj, 110 milion euro kumulative. I kërkoj kolegëve, mos të ndërhyjmë. I kërkoj kolegëve të mos të ndërhyjmë. Zoti dëshmitar, fokusohemi, të lutem, tek përgjigjet e radhës. Me dhuratën kemi kështu ndërhyrje me ishare. Të lutem, drejtohu kolegëve me respekt. Vazhdojmë me pyetjet e radhës. Ajo po qesh ti, po përzitesh. Zoti dëshmitar, me qetësi fokusohemi tek pyetjet e radhës. Me shumë dashuri. Sa herë do të thosh qetësi, do të them dashuri. Patjetër, fokusohemi. Kjo mos thuaj qetësi nëse s'do dashuri. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor. Objekti i këtij komisioni hetimor është se si procedurat në shkeljet e incineratorit, e Elbasanit, Fierit, e Tiranës, duke përdorur fondet publike. Jo, e lexuat gabim objektin. Objektin e kam lexuar disa herë. Fokusohuni tek 100 milion euro. Më lër për të fokusohuni tek 100 milion euro. Ju kam bërë tre pyetje, nuk kam përgjigje. Duke bërë tre pyetje. Nuk kam përgjigje. Nuk e bër tre pyetje, edhe pyetjet tuaja. Nuk kam përgjigje. Edhe pyetjet tuaja nuk kanë gabim. As mua, as këtij komisioni nuk i intereson. Asnjë mendim i dikujt. Fokusohemi tek përgjigjet. Ju falenderoj. Atëherë. Edhe një herë. Mua nuk më del llogaria kështu. Llogaria ime dhe jona është ndryshe. Pse? Sepse impianti i propunimit mbetjeve në Tiranë ndërtohet 100% me paratë e kompanisë, e investitorit. 100%. Po. Ama, çfarë janë këto pagesa, dhe ishte e saktë përsëri në atë shifër që thatë, eksaktësisht këtu 2018-2021 në letrat e mia këtu janë 36.9 dhe deri në vitin 2047 shkojnë 360. Po çfarë janë këto? Këto janë pagesat për grumbullimin dhe trajtimin e plerave. Natyrisht, paguhet për grumbullimin dhe trajtimin e plerave. Se pa pages, bëhet dhe pa pages. Sigurisht, po bëhet si në Porto Romano. Bëhet dhe pa pages. Po bëhet si në Sharë. Bëhet dhe pa pages. Po bëhet si në Elbasan. Bëhet dhe pa pages, po bëhet si në Fier. Ku digjeshin rrugve, plerat, e të tjerë, dhe unë e kuptoj që në raportin me problemi jo në fillon ke raporti që kemi me plerat, po kjo është mua betë tjede. Këto janë pagesa, Sonja Tabaku, për kompanin. Këto nuk janë pagesa për ndo një aferë. Këto janë pagesa për tonë. Tek pagesat për tonë, do më lejoni t'ju them, t'ju bëj, se është e njëta gjë. Pages për tonë, për një shërbim, i cili sot është ekselent, se mjafton të shkonin sharë. Në sharë sot mund të shkonin me fëmijët. Edhe mund të mbaroj, ule ton në zërit. Jemi të interesuar për pagesat nga buxheti i shtetit. Pagesat, jemi të interesuar nga buxheti i shtetit. Uletonin e zërit nuk po them me qetësi. Po pse ndërhyn? Uletonin e zërit. Uletonin e zërit. Ja, po vetes një pyetje, pse ngrihet toni i zërit kur ndërhyn ti? Ule. Sepse po ju dëgjoj vokalisht. Po ju dëgjoj me shumë qetësi. Vokalisht kur ndërhyn ke një ndikim negativ në kordat e zërit tim. Mos ndërhyj dhe zëri im është shifsi, ulet më herët. E pe me dhuratën, ishte shumë i ulet. Mos ndërhyj fare. Më lë të mbaroj.
fokusohemi tek 100 milion euro. Për ato të flasë më zdojnë. Dhe do t'i marim me radh të tre impiantet e trajtimit të mbetjeve. Më lutem mbaroj këtë, se kjo teknika, që sa po del gjëja ndryshe, vjen thirrja për qetësi, kjo është pak si problem. Dhe jo me mua, t'lutem, më lërt mbaroj. Sigurisht. Më lërt mbaroj. Të fokusohemi tek objekti i këtij komisioni hetimor dhe përdorimi i parasë publike. Po, më lërt mbaroj. Për tre inceneratorë. Më lërt të mbaroj. Atëherë, 100 milion euro. Po mi pse më ndëryre? Për çfarë? Ule pak tonin e zërit. Po më pse më ndëryre? Fokusohemi tek përgjigja, po ose jo. Unë nuk i kam nuk i kam pyetjet e gjata. Po jo. Po jo. Shiko tani, këto gjëra prej aktorit. Këto gjëra prej aktorit e ka kthyer qeverinë shqiptare si administrator Klodian Zotos, ë? Këto gjëra na kanë sjellë ky komision hetimor. Ja, prap shkelë ligj. Këto gjëra na kanë sjellë në këtë komision hetimor. Prap shkelë ligj. Me po jo, meqense për dy pyetjet e radhës, me pyetjet e radhës nuk kishin përgjigje. Vetëm një pyetje. Projektet e inceneratorëve veta në 1500 karrige. E kanë thënë para teje këtë gjë. Ky mesazh i përbashkët i propagandës është e zauruar, e kanë thënë gjithë para teje. Fokusohemi tek objekti i këtij komisioni. Nëse po ta projektet e inceneratorëve, i gjykoni projekte të rëndësishme, projekte më pak të rëndësishme apo projekte të zakonshme të qeverisë, zoti dëshmitar. Po jo, po jo. Zoti dëshmitar, përqendrohemi tek ne do përqendrohemi dëshmitar. Jo, ne përqendrohemi tek pyetjet, tek pyetjet. Se e ka dhe këtë zërin. Ne do përqendrohemi një herë tek lekët, se ke lekët është problemi. Këto pastaj, a e njofun ligjin, a së njofun ligjin, janë tema tjera. Ne do përqendrohemi tek parat e shqiptarve, me cilat ju keni bërë hajgare gjithë këto muaj, duke ju thënë 430 milion, 45 milion, kaq milion, do me thënë, dhe unë sot do t'ju provoj shqiptarve në fund të komisioni,